për emocionet, për jetimet, të rëfimet, organizimin dhe gjithçka tjetër për ditën historike në vend dhe në kryeqytet, do të na flasë zotri Mustafa Halili, tani pensionist, diku në atë kohë ishte shefi kulturës në Komunën e Prishtinës. Kam derën, që ju kam në studio, faleminderit zotri Halili. Faleminderit për ftesën, është hera por që prej pas 16 vjetë dhe po vinë në studio televizive për të rëfi për ngjarjet e asaj ditët më dhe për Kosovën. Mua më vjen mirë që ju kam në studio, do të na shpalosësh detaj për detaj. Po nismi prej të parës. A e keni ditur ju datën e pavarësisë sepse un kam qenë fëmijë në atë kohë dhe publikisht nuk na shton kur data e saktë, përveç se po afrohemi drejt asaj dite që ka qenë e arzakonshme për popullin e Kosovës. Me juve si staf si ka qenë komunikimi me qeverinë asaj kohe? Shikoni, publikisht data nuk është dalë edhe aq herët, por mrenda për mrenda, institucioneve të Kosovës është ditë data, që do tjetë ditë e djelë, data 17 shkurt, 2008. Që shka qenë emocioni, kur ja u thanë? Atash, drejtë me thonë, ishim në vlugun e përgaditjeve psikologjike dhe psikike për një ngjarje të tillë dhe fort s'kemi emocionu shumë, mirë po, me njëherë kanë filluar përgaditjet që ajo ditë shënohet sa ma mirë që tjetë e mundur, mu më ka thirë kryetari komunës atëherë, zotëri Iso Mustafa, edhe më ka pytë se qka do të bojmë. Unë i këmë thonë se kur është aja ditë. Edhe ajmë ka tregu se do tjetë dita e djelë, kështu që, dhe më thonë data dihër, 17 shkur 2008, edhe ceremonia do të filloj 20 minuta në 5, në 4 e 40 minuta, 16 e 40. Unë, si që këmë posë zarkojnë gjithë mundë, sepse aty këmë ordhë nga televizioni. Me një përvoj mediatike. Me një përvoj shumë të madhe. Po, në kulturë. Po, edhe nga një spektakl para këti, kërë kemi sjellë monumentin e Skënderbeut në Prishtinë me 2001, edhe i këmë thonë kryetarit, unë s'po flasë sonë të kur gjo, sot, këtu, por, po shkoj sot, e bëj një skenar, apo një sinopsis ideor, me cilin do të vi unë nesër, do të diskutojme dhe ju jep një mendimet e uja. Për asë me prezentu skenare, se mirë ke bërë që e keni gjetur e na e keni silur, dhe jam shumë kërështuare me parë në detaje. Sa ko për para e mësua datën e pavarësis për të filluar për gaditit, a ka qenë ko e shkurtër? Shumë e shkurtë. Sa kanë qenë ditë në pytje? Sa? Sa ditë në pytje kanë qenë? Kanë qenë një 5 ditë. Apo atë të frikë, apo arini me jari qëlimët? E honë, po, shiko, për tash kur mobilizohen të gjithë, atërë arrihet qëlimi. Vullneti ishte i marë. Sepse kë bëhej në bashkëpunim të ngusht me qeverinë qendrore, Republikës Kosovës, dhe Komunën e Prishtinës si kryeqyteti Kosovës. Edhe aty kanë qenë një këshill, ku imi takuat jenë qeveri krejt, dhe i kemi ndarë detyrat, detyrat e komunës i kom morë unë për siper, sepse ishen karakterit artistik shumica, ndërsa pjesë ceremoniale dhe shtetërore i kanë morë për siper nivelli qendrorë. Edhe mendoj se aj organizim, aj koordinim ka funksionur shumë mirë, te për mirë, kështu që asë një problem nuk ka pas asë maj vogli. Ne në komunë, si shtash edhe ma por, unë kom prezentu kryetarit skenarin tim, si unë mendoj, edhe në qovë se ko dikush me shtudi shka, atëherë le të urdhnoj. E modifikojmë. A e shpalosim bashkarisht dhe kameramanat në silin pami, afron pra nëse mundesh me shfajs? Kjo ishte një qashtu dhe e kumë qujtë, si në pësis ideor. Po. A banë midë më syzat? Se është. Është normali kjo për të parë. Ishte një sinopsis ideor të cilën e ka përpilu sektori i kulturës në drejtorinë për arsim e kulturat, se kanë qenë bashkë, ideor për realizimin e programit artistik me rastin e ditës së shpallës së pavarësisë Kosovës. Dhe më thonë, edhe këtu është data shkurt 2008 Prishtinë. E këtim pak nga kamerat, lutëm, anën të ashojmë për hartëparë një dokument që e këni bërë pra në atë ko, jo një dokument ideor për programin artistik që dojë sërvoj për gjithë qëtëtarve, ata që festoni në shesh e mbajmen, kanë qenë temperaturat tëftohta, për me gjithë ato ka qenë Prishtina e stërmbushur. Ashtë do të them edhe këto. E tashtë, në këtë skenar, si shpoj shifni këtu, ka qenë e parapor thuja se gjithë detaj.
Jo vetëm programi artistik, po dhe teknik. Se si duket qyteti. Po. Skenografia po e shon ndriçimi. Po, skenografia, ndriçimi, zërimi. Fishek zjarët, që kanë gjithë shumë e rëndësi, videobimet, ne këmë thonë videobime, ju s'di sa si thoni me këto terminet e reja, qëto ekranet që i qesin në për... Këto ekranet e mdoja, ledit që i për... E ledit, po, edhe billboardat, marketingu, dhe më thonë duhet bëhej, ndima shpejt duhet tjetat. Gjithë se në masën e madhe... Dhe më thonë, zjarë fiksit, sepse ishte mëse më, në përgadishim për masë madhe, ashtu si doli, ja, si doli, edhe programi artistik. Ndalbi pak të programi artistik me këndë, kemi bashkëpunuar prej artisteve të Prishtinës. Thëmë drejten, në programin artistik, unë në këtë sinopsis e kumë parapo ndryshi, edhe nuk ka mund të realizohet, ashtu si e kumë parapo, unë përshkakse, jo përshkakse si shtë në regull, po përshkakte mundësive shumë minimale, bugjetore. Teknike, jo. Teknike, pajisjeve. Teknike. Sepse nuk e kemi prit një fluks ashtë madhë populatës edhe ti mos me pos ka me hy me bo programin. E vërtet. Sepse unë i kum para po grupet artistike të qytetit, të cilët do filojnë, do të defilonin edhe do të performonin diku prej orës 14, sepse programi zyrtor duaj filon të mas orës 17, kur maron të mbledhja atje. Në qeveri dhe ceremonit të tjera. Po dhe ceremonit të tjera, edhe ishte e pa mundur. Kështu që marveshte me kryetorin edhe me bordin atje të komunës, e heqem këtë pjesë edhe me ndum vetem ta organizoj mirë onën teknike të manifestimit edhe në mërëmje kantor të estrodës të cilën do të mërënim pjesë. Me kantor të estrodës nuk e kishim asë një problem. Pse asë një problem? Sepse gjithë do të vinin pa kurfar kompenzimi. Kishin nga dishmëri të plotë. Shumë nga dishmëri edhe asë njeni për tyre nuk tha se nuk mundën, me përjashtim të atyre që nuk ishin aty, po ishin shku me përfërmun botën e jashtë, edhe atë krejtë është normale. Sa ka qenë numëri artistëve? Kush ju bashkan gjithë? Shiko, ka qenë... Apo ati kërkesa ju telefononin edhe juve për qenë pjesë ati programi? Shiko, ne i kemi thirë, për mes bashkëpunëtorëve të minë, mësë por i kemi ndërtu një skenë galante, Balton Beqiri ka, dhe më thonë, ka ndihmunë atë aspekt. Pjesa ceremoniale atje me Filharmoninë e Kosovës e Korin është mbajtë në palestrën e sporteve, atë pjesë e ka posë qeveria. Qeveria, po. Fishek zjarët i ka posë për sipër. Qeveria, këte Newbornin e ka posë për sipër. Po, qeveria, ndërsa na e kemë posë vetëm spektaklin që fillon të norën 20 deri në orën 23. Po më intereson për shkak të hallakomës pozitive, për shkak fluksit masiarit. Pse koordinimi ka qenë shumë i mirë? Mas pori, e falenderoj publikisht sot e kësaj ditë policinë e Kosovës. Atëherë dhe, unë e di çfarë grade së di, vishmajor në duket ka qenë Recep Sjarina, si përgjegjës për policinë e Prishtinës dhe regionit Prishtinës, i cili ka bo, përgaditet i ka bo maksimale. Për sigurim, për aranjimin, gjithë shka tjetër. Për momentin, dash. Skena ishte gati, publiku filloj të mledhet në orën 9, edhe, dhe me thonë, si me thonë, gjullpërën s'kishtë ku të qeqje, Limo Këmbën, prej hotel tash Siriusit, e deri të rrethi Flamurit. Ku ishte skena, në cilin vend, sak? Skena ishte të monumenti Skënderbeut, ku është sot, i këthyrën nga sheshe në Nën Tereze. Edhe, tash, njerëzë kishin orë për gjithë kohit, një kompani që erdhe me bësigurimin një vulletore nuk ja arriti. Me kretë dëshire në mundshme nuk arriti se ishte të lovi, ishte turma, ishte shumë e madhe. Edhe atëhere e mori përsi për policia Kosovës edhe e kreu punën, si thuhet. E është për të përmedhur një rast, kështu edhe për shako pak, kishin orë dy pleshin nga Tetova. Edhe kanë dëpërtu si kanë dëpërtu erdhën të skena. Unë i kisha largu gjithë publiku ndiku një 20 metra prej skenës. Perimetri, po. Edhe nuk levizit a prej këtu vitë bre. Pse beste du me dekë që tu. A shozët një, bo lufta ka marru bre. Më thonë, dire në atë pi kishin emocionët. Shumë kishin e funet. Lufta dhe është ka marru, sot kemi orë këtu për fest. Unë e tha nuk levizit prej këtu vitë, dë ishit ata. Thashtë, hishë mos levizni, ishë një karike kështu, ullu një minus 20 temperaturë. Temperaturat jashtë zakonisht shtremet të tofta, kanë qenë. Sa që drejten me ju thonë një 3 kg i këmë hu, për që mërëna asoj dite.
So ka qenë e vështirë të e përshtohet stresin mbi ngarkesën njerëzit, mediat, të ftohtit, edhe me qenë thanë kontra. Ju them drejten, përvoja ime më ka ndihmu shumë. Shumë ka ndihmu se une ato gjëra i marrë shumë normale. Edhe krejt problemin e këm unë me vetë vetën deri sa të fillon programi. Vetë nga cia juaj, arritja e gjërave, kur fillon programi, atëherë unë s'kom më problem. S'kom më problem. As me vetë vetën, as me publikun. Publiku i Prishtinës është publiku më i mirë në botë. As një problem kur se këm post me ta. Mirë po, ishte ajo thënia e qeverisë që të festojmë me zemër e jo me orë. Kresht. Asoj i frigoheshim ne më shumë, se turma ishte e madhe dhe shumë shtirë ta kontrolloje. Absolutisht. E pa kontrollueshme. Edhe fillova sinqerisht, ju them, fillova të brengosem për sigurinë e qytetarëve, jo tash për tonën. Për sigurinë e qytetarëve. A ishit në siklet derisa mbaroi u shpërndoa turma? Po tash them kështu, unë bëja thirrje tër këtër kohës të festojmë me zemër sepse ndoshta dikush sot ka dëshirë të na përgjok fitoren, na përgjok festën. Po fitoren ndërshekullore vuaj sakrificat. Edhe erdhi një punëtor i AKI-s, si i them. Po. Edhe ka dole mu afru me një gjakftoftësi tha Agja Mustaf, se unë jam një vërtësi Agja Mustaf, që tash kom emocione për atëherë, hiq ta mos ki dert. Se na tha cep për cep e kemi siguru. Të mbulume. Po, të mbulume me civil. Me sigurim, po, e qartë. Edhe njeva një farë liria, një farë, si me thonë kështu. Ti ishte nga rkesë madhe, personale. Edhe, ju thëmë të vërtejten se asë një gjilpeon kërështë si ka humbë. Hupshin fmitë, se pëshë i të lovija madhe. Dy police, e dy police i majim i mboja të skena. Edhe kur vishin ata fmi, vishin ato policet tashë, si femna, si nona, si motra, si dhe i mërshin në njërë, dhe vishin njërës të i mërshin. Dhe u bashkonin prapë nuk ishte të lëshë. Shumë. Asë një, tashë, me 300 me veti, me, si me thonë, me në gju, edhe me së më posë probleme, është pak mirë, por nuk ndodhi kur gjo. Edhe një mirë tjetër ka qenë, se atëherë në nivelin e qeverisë bashkarisht, u morën vesh, që nërmarjet kompanit e prodhimeve, traktore, gjitha me sil, lëngje, uj, shkët konibur. Që njerëzit me posë të mjaftu shumë. Të gjitha kanë qenë. A ka qenë për ju më e fështira, masa më e madhe që e keni parë ndo njëherë në Prishtinë, organizimi më e madhe, sigurisht dita ka qenë më e madhe, që është historike jo. Po, ditë historike. Ka qenë një madhështi e tilë, ndoshta si kur kjo, ditën kur me 2001, me 28 nëndorë 2001, kemi sjellë monumentin në Skënderbeut edhe kemi menuar aty. E njëjta atmosferë ka qenë edhe atëherë, për dallim që atëherë kanë ardhur një pjesë shumë e madhe e njerëzve nga Shqipëria, me kënaqësinë që po vendoset monumenti atë. Edhe me pa Kosovën që po qelen rrugët. Ashtu, kështu që ajo është tregim në vetë, ndonjëherë tjetër, ndonjë emision. Gjithsesi. E, edhe dita kaloi ashtu, ftoft. S'kisha ko as buk me shku si thuhet me honë ose me pi një kafe dikun. E qartë. Sepse ishte turma ishte e madhe. Mirë po shkonte mirë. Ata dy pleqt që thash në fillim aty ja fillun me njërë se ishte ftoft. Sigurisht, i largun një moment. Erdhën pyeti, jo, erdhën pyeti tha. O burrë, ha, tha, ko në i qajtorë, tha diku këtu. A punonin bizneset për rreth apo jo adit? Jo. Faktën për të hyrë qytetarët. Kur gjë, s'ka post nevoj, për asin se s'ka post kafiterit krejt, për do nevoja tjera të qytetarëve, po sushimeve. E qartë. Po, edhe... A ki takua ndo një njëri që ka qëndruar pime në gjezë dërin e orë të mbrëmjes, pa levizur për shkuar në shtëpit të tyre? Po, jo një, po shumë. Po ndoshta 60% të asoj mosa, 70%. Sepse se cili frigoje se mos po e humë vendin. Me rujt vendi me qenë, me vëzhgu se gjdo detaj me shiju. Pritej që ko me qenë një spektakl, edhe aj spektakl, gjithë kush ka pos dëshirë me po. Kështu që, na i kishim tjërë gjithë kantartë, 3 ditë për para, edhe i kishim thonë që CD-at me që në zyrën time, në komunë, atje e njerës që ju presim, edhe aty me i deponu. Po, po. Për me pas repertuari. Po, po, në njërë që, për na i kishim bo krejtë. Vetëm ata bashkëpuntorët e mi që ishin atje, me i radhitë. Kongët? Po, Linda ka qenë atje, me radhit kongët si mas skenarit. Sigurisht. Se kërëtori e aprovoj skenarin tim. Vetëm ju tha shërbimeve tjera
që shumë zënë këtë skenor edhe si mas që ti skenori duhet punohet. E qartë. Zdra Lili, po më interesoni i përshtypje juaj personale, ju jeni pensionist, keni përjetuar situata më të rënda se ne gjenerata jon, të të dhjetat, vitet të 90-tat, të vështira, edhe më herët. Ju se përjetuat momentin kur u shpall, u lezua deklarata pavarësisë në kuvendin e Kosovës, Kosova quhet tani në Republikë, nga ai moment, si e përjetuat ju, ku ishit, sepse ju keni qenë duke punuar gjithë kohës? Unë isha në skenë, tu marrë me publikun, edhe drejten me thonë, un masandaj në televizor e këmpo, se këmpo drejt në kore ajde. Jo, nuk këmpo, se s'këmpo së mundësi. Kurse si, mirë po, e di që kur më ka thirë, kur ka marru ceremonia atje, më ka thirë kryetori me telefon dhe më ka thonë, grahi ti tash punë sote. Edhe nuk këmë fillu. Na e kishim edhe një detyrë tjetër, transishme, që para asaj mose, tash paljosim flamurin e Republikës Kosovës. Një simboli që nuk dihej, i rajtisht. Ai simbol nuk dihej. Unë e dija. Sa e keni pas më herët skicën simbolin? Jo, simbolin e kemi pas një notë për pora, dhe më thonë 12 notës. Na kanë pru paketen pa të drejt me hop. Pa të drejt me hop. Kur e pat për herë të parë? E po, sepse e thujmë regullë. E, si ishte reagimi kur e pat? Imi. Juaj, jo, nuk ishte, reagimi ishte normal për shkak se na ishim përgatitur se edhe çfarë komi qenë. Kishit pas e prishmëri të tila? Kishim, po, kishim, se mund kishte të rgru një njeri besushem që kishte po atje. Dhe... Po stafi kolegë tjerë? Mirë po, një, etash, kolegë tjerë, ambeson ai i cili ishte i autorizuar me shpalos flamurin bin prej Komunës Prishtines, kryetari e kishte caktuar. Po, sigurisht. Nuk e kishte guximin. Nuk e kishte ndjesin për ta shpalos? Nuk e kishte guximin me shpalos flamurin për shkak se frigoj sa mos po i fishlojnë aku di, unë se sot Shqiponi as ditë shka. Se në gjyrat ku që zemë, cilat jemi. Emrin zdu t'ja përmendi, sigurisht, por a i tha, t'lutem, tha, bën shkat dushta, unë se qes, unë s'dal. Se tha më fishlojnë. Thash, a del, a nuk del. Shiko, thash, për me qenë në kryt një vendi duhet pak me qenë vetë një marës. Duhet i pranosh gjitha. Unë e qes. Ja kështu bashkë kështu i kumë thonë. I kumë thirë do djemë tri, atje, hajde një qëtu, e këshimor një litar me veti, edhe atëre mas skenes po, lirisht s'kisht se atje ishtë dolë në kuvend. Po, sigurisht, ishtë ndorë ato skicat flamujt e vegjel. Po, këti në, edhe e këmori, këmë gjithë 6 flamuj në litar. Kështu, edhe e këndorë në adion dje, kur t'ju thëmë une, qëri këni këni me hybë në për këto shtyllat e hekurit që jenë skenes, edhe me i vjerë atje. Edhe masë ndaj, këmë dolë para publikët, këmë thonë, dhe tash unë si moderator, po moderatorës si me thonë, duhet tisha, sigurisht. Edhe e tash do të shpalosim simbolin e Republikës Kosovës për katësish flamurin e Kosovës. Ata djemët. Filuan. E kanë qitë me njëherë, një aplauz i paparë, sa që ushton të Prishtina prej aplauzit. Edhe këmë thonë atër, kjo është flamuri i Republikës Kosovës. Edhe një tjetër. Fyshe, ju kam vushtit me lodhë, shiko, është pak emocionuse, sepse në një njërje që ti vetë përjeton. Dhe zdo proces historik tjetër. Po, atëhere aja nuk është leta, ditë kështu. Pra, nuk po ati komente negative nga masa. Absolut, absolut. Në shmërit e shenë të mira. Absolut, mandej, se pe i përvojës, pra po thamë, i kësha përgadit edhe një 5 varga tjerë, vargje për ju thamë, flamojsh, të Shqipëris, të disa të turqve, turqis, për du me thonë, për prapasken, dhe më thëmë, si në sfonda, si në kështu, thëmë sfonda, kështu, edhe aty, dhe më thonë, se ishë qështja që me qenë gjithë knoqër. Si në prapavivit. Dhe të më flamuji sërpskish. Po. Edhe, u bo ora 20, ku duhet fillonim, me regjisorin edhe këshiltorin e ministrit të tërë Fadil Hysin ishim morvesh për moderatorët, a i propozoj edhe ne aprovum, që tjetë Fatmir Spahiu edhe Ylka Goshi. Aktorja, ta ne jetë në Amerikë. Këta dy, po. Këta dy. E moderuan. Këta dy, po. Këta dy duhet të moderonim programin, ndërsa programi duhet fillonte me Adelina Ismailin. Na ishte edhe një sugjerim që mështë këtë kongë e pike shumë. Jo shumë patriotike, motive patriotike. Nga ku është erdha ai sinjal? Nga qeveria? Nga të mu? Nuk e di. Mu qështu më shtonë. Në regullë. Po, qështu më shtonë edhe ashtu kemë vepru edhe në beso që mirë doli. Mirë doli jo për kur farasyje tjetër, po mirë doli edhe kongë lirike.
shumë pira. Atërë këndoj, shkurt e Feza, Shishet e Behluli, Remzi Osmani, Syrat e këngëtare të gjitha zonave. Ansambli këngëve dhe vallave. Shota. Shota, edhe Ilir Shaqiri dihet, Shaqir Cervadiku. Është shumë fështirë, mi mojtë, unë në shtaj këmë dhe të shenim. Është shumë fështirë, me që kena minutash, unë ju keni punuar vetë në televizion, e kuptoni shumë mirë, Edhe përshin të gjithë. Qëka ndodhe tash? Qëka ndodhe? Na e nisim programin. E nisim programin, se mas mirë të mendu se në fund programit do të vjen Hashim Thaçi, dhe më thonë kryeministri, me presidentin e Kosovës për ta përshëndet masën. Atë nëse i dyon. Mirë po, ata erdhen përpara. Kur erdhen ata përpara, e përshëndetën masën, krejt në rregull, shkoi perfekt, si më thonë, edhe shkun te Newborni atje masë. Monumenti ku shpalos, u bëbunën shkrimet. Po, mirë po, me shkurjen e tyre, neve na u shkurtu programi ko. Se njerëz më kur po mendun se mbaroi programi. Mbaroi më. Mbaroi programi. Ata i hudhën fishek zgjarët. Aty nuk është bë koordinimi bash i mirë, po mirë, i hudhën fishek zgjarën nga tri pozicione. Qartë. Një te Grondi, një te Pallati i Rinisë, edhe një diku ishte tjetër. Për neve ai përfundoi shkëlqyshëm. Mirë po. U largua masa nga Masa filloi, masa filloi. Shpërndohej. Ne e kishim edhe, si më thon, atë që të rëshin në bitort, e kështë përgadit një kompani një tort shumë të madhe, edhe atë not me pri. Fikresh, për gjithë të pranishme, ishte e pa mundër, ishte e pa mundër me uafru as kamioni që e bartë të tortën, as me dollë torta aty për jetë. Zotri Alili, jemi në fund, kaloj ku haqna, po, kaloj ku haq mirë dhe haqna aty shumë dhe u knaqa shumë, po me intereson, si e shë Prishtinën, Kosovën tash pas vitë 2008, a ke pas prishmërimët më të mëdhaja? I edhe në rrugën politike, ke qenë edhe në qeverisje, i ke përcjellë shumë procese. Në qeverisë kom qenë kur, kom qenë qeveri në lokale, gjithsesi. Po ke qenë pjesë e politikës. Shikoj, sot ka ndryshuar mentaliteti në çdo aspekt. Mas pori ju rinia, sot keni mentalitet tjetër nga ajo rini që ka qenë atyre. Sot rinia është e preokupu me shumë me hollet dhe dertë të veta, për edhe sepse edhe rinia dojnë me bo familje, dojnë me pos, po gatë mira, jetë mire, sigurisht. Kështu që sot ju po shifni vetë nuk ko mosi, nuk ko mosi spektakle, nuk bohën sot. Edhe për mendimin tim, arsytohet sepse sot jenë telefonat, jenë nimi, burime tjera të informacionit. Mirë po, Prishtina si e tjilë pak ka ndryshu për jetër. Jenë bërë të ca ndryshimet, për shemë këto sheshe që jenë bërë shumë të mira, atërës kanë qenë, këto jenë bërë shumë të mira, por nuk është mjaft. Nuk është mjaft për shkak se Prishtina është kryqytet. Edhe një të keqe e kemni, edhe gjenerata ime, edhe gjenerata të rësë, po mendojnë se çdo gjë duhet bëhet më njëherë. Nuk bëhet më njëherë. Nuk bëhet se duhet bëhen projekte, duhet bëhen realizimi, duhet jetë nivel, sepse tu mos i bëhen realizimet nivel, shumë sene, mas 2 vjetëve, po duhet me intervenu prapë. Prandaj, mendoj se Prishtina ka arsye shumë të madhe, me festu unë zdi qëfar përgaditje shenë të bëhet tash, dhe që poshtë që një logo e këshin bëhen, se unë nuk di çfarë përgatitje shenë të bëhet tash, por kom një farë informacionë kështu të pa konfirmuar se nuk do të ketë kumit si programe muzikore, spektakle. Këpër por shkonë në patronatin e qeverisë, Ministrisë Kulturës. Unë nuk e di se si është regullu, më ndështë ata shë bënë ministria. Atëherë vijen kom punë të ndara. Ka qenë dite veçanë, sigurisht, jo për vjetori zakonshëm. Zotri Alili, unë të falendroj, ku hajtë si shumë shpejt, falendirë për emocionet që na i dhurove, një rëfim që edhe më mësova shumë realisht nga përso afërmi, ne urojtë të takomi herave të tira, me rëfime të tira të ngjashme për adet historike. Falendirë shumë. Falendirë edhe për ju që më keni ftuar në këtë emision. Edhe i falendroj sot për atëherë gjithë bashkëpunëtorë të mi me të cilët e kemi realizu këtë program, e në vetë gjati, Valton Beshirin, dhe Fadil Hysen, dhe Memli Krasniqin, i cili ka qenë të herë majri, artist, o, pa hinë rrugën. Të cilët ka donë kontributin e tyre që aje ditë të duket sa ma festive. Shumë falimderit edhe njerë, falimderit shumë që përshirë.